Është e njëjta gjë për shembull te ti ona. Ndoshta kur të drejtoni për shembull me pas shumë burra në film. Unë te filmi shkëmbim jam e rrethuar vetëm nga burra, me thënë drejtën, jam e vetmja femër. Po këtu personazhin. Po ti kanë ndërprerë emisionin, por erdha të kemi fol disa llafe me Drilonin për film. Si kemi lanë gjysë. A këtu e gjete? Po mos sa dhe. Hajde me zemra ullu. Përshëndetje. Përshëndetje. Qëka ti më na folë sonde me Drilonin? Më ka përmtu që kam e mështin filmin e tretë. A tishë. Në e para 3 vjetëve, ke përmëtu shumë gjoja, po asë nërën se ke mbajtë. Ama që ke bërë gocës ti? Më tha diko që edhe vullë, që ka ke? Po, edhe vullën këtu. Që të vullë? Ke vullën që muj me hi, po jo, asë njerës. Edhe së kam pranua? Jo. Po pëse? Iq, ashtu. Po që kam tha, më tha diqka pak ma ere që iki? Jo, jo, jam këtu të shofë nga lartë situatës. Do më brasë një, do më brasë në? Po jemë në më tha pak më herë që faktikisht Drilonin tha më ka paracit për ati sovit. Po, pashtu. Po tha shumë një, tha që anë e këmë të shullu. Në vërdet? Po më të vërdet tha. Kur jemi takuar në që vëndë? Jemi takuar në këtu në Prishtinë. Po? Kemi shonë me Dashnur Aslanin. Okej, prap Dashin s'ken? Po, prap Dashin të... A i ti ka bërë gjitha. Jo, askush nuk jabon askujt Po që ka kjo është mundë, kjo është me një filma? Jo, vetëm me të regu, me pyt pëse, jo, së më ka pranu. Kërë vetë më ka thonë, a vetëm ka pranu tu. Më rrëve që këtë bënë huarë, në për filma, e komponen, që kam bënë puthi, e kështu për rrëve. Ti i bënë të skenda në për filma? Një pyti është. Në varët? Në varët? Për bëja, me që jemi publikisht, tu edhe ti edhe publikisht edhe në fekte gjë, unë po të pyes, kemi një audicion të avur. I bënë të skena, apo jo? Nëse i bënë skenat? Do t'i bësh. Apo, a ty i bënë të gjitha vajzat? Gjitha, ja. Po, kur i kam bërë unë? I kam bërë dhe kjera, po. O, okej. A pranar me bënë skenat me të gjitha? Ja, se ja bëjmë edhe më të qartë. Sepse kjo vlen dhe për publiku në femër që nga shikona ekrani. Se gjitha, kur vinë në prap edicion, thë ne unë zbëja shu skenas. Kujtojnë se një i api me zorë t'i bëjnë. Do më dhënë ti, si... Aktore Dhe i ku shkon limiti ytë i të bërit skenave, komplekse dhe përfemi. Dhe i ku shkon, do të fëjë regjizori, shko puthu me sa drejnë, puthesh? Ja, me mu, ja. Po ma shëmbull kodë, bu. Shëmbull, po shëmbull. Unë s'jam shkese fimi, vje keq. Po s'ka gjë, po shke. Po ashtu si do qovë që është, ashtu do bëhet. Do e puthesh. Po, nërma. I ku puthja, dhe i të puthja shkuam. Do bësh dashuri me sa drejnë, marim i shëmbull. Kodë! Ja, ja, me Drilonin, se Drilonin është regjisori. Unë jam regjisori, aktori e ti. Edhe aktor, edhe producent. Do lujtë gjithë filmat e vetë Drilonit është. Roli kryesor filmin e tretë e ka Drilonin, vje keq. Më po e pyë, s'ka në gjithë. Që ku e ki Drilonin, kjo s'ka orë për mund, vje shumë keq. Po për që ka orë, për ty ka? A i që mi api prëmtimet. Po pra, ja, po diskutim. Unë për vetë jam i martum. Po da i ore. Po unë s'baj filma. A ka orë për ty. Po mi shumë që bëjmë bajon, si që rama beti këshu. Atëherë, provu e skenën për me tyje, pëse me mu por? Jo, s'ka gjë, atëherë, dhejnë vetëm të puthje shkonë. Më shumë nuk shkonë. Ma fellë nuk jetë, më thonë. Sepse, kur shkuat një skenar... Se s'di me në tu. Ma fjolla për deti. Në barat kuna i vjen, të ashti. Me Sadrinë zdo e bëje? Jo, unë jam... Sadrinë nuk është pjesë. Po, jesh aktorë. Jo, unë jam moderatorë. Po, ju jetë ston Drilonit të filmi. Nuk dihën me aktru. Si s'di ti më dihën? Po si s'di ke ti më. Ja, nuk dihën me aktru. A i prandit të hapi? Ta lape, thoj ke ky. Qa të thosht e i je? Qa për e të kundra me? Ti dhërota, më falë, se pas ke orë si dhërota sonte Drilonit. Ti ke orë për Drilonit sonte. Shkëmbe puthi, këse më falë, biseda me Drilonit. Për puthi, ishme të puthi. Ke dëshirë të marrë shpjesë në film? E ke me vërtet dëshirë? Okej, të projekt i radhës, ja, u bë. Na i skenë me provu me tyje? Ta provojmë tani, po mime se s'kemi skenarën, dojë provojmë kotë. Pa në dejë, provojmë neve që po më nejtë skenën. Na i dy qka na i skenë, interesantë. Po mime ndoshta ta provojmë me anën, se më të ti.
Ok, hajtë provoj me onën, provoj me onën. Hajtë me onën. Hajtë me onën. Ja me onën, me onën. Është një audicion i apër të dyja. Po me ta shekje, hajtë. Hajtë ta shojmë. Po drilon, po të shkem. Ja, ja, hajtë. Një kafe, ti jo ta bësh për vete dhe pa dashe ti e puthat dhe jo stepet. Po të shkem është shpirt me mu. Po të shkem më ti e aktore ti e më të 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 Me ty është pazarar, po në. Nga e diti? Ku diti kam në njërë gjithë të zanun, apo jo këto ka? Po ja, apë provan me onën skenën, po. Do vish tu ti që mund të shikoj gjithë, se do t'jem të koltuku gjitha shok, skenën. Ja, jo, nës, unë nuk jam... A i në të putë të tasi dhe. Apë provan me onën skenën, burë, keni po skenat zeta me onën film, s'ashtë kur qa? Ja, më hëm, jepi. Qa të bëj? Goca do vitët Joshi, se të putë ty. Jepi. Po pse kështu më shpirti? Çfarë? Ti nuk flet zemër. Po çfarë halli ke me mua më shpirt? Po më lepo se s'kam gjetë akoma burrë, më lutem. Tani, ti je. Më lepo të martohem mirë pastaj. Po lëmë ti plotësojmë dëshirën tash gocën sepse do ta shoh. Po goca donte dëshirën me ty, jo me mua. Po jo, kjo është për rolin, jo për kështu. Për rolin, po për rolin. Po. Për rolin. Jepi. Kë ke më shumë shef, mua apo Drilon? Anën. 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 Moj ti, se po që ke pa fëtyrë ti. Hajde. Unë do atë kisha shoqe ty. Se i kështë? Shoqe. E pas e the... Jo, jo. Hajde. O, Drilon, për nuk jo është këshu njëri jo. Po të shimi në rol, pra filloj loja. Hajde. Sadri, jemi gati, kamrat, pak muzikë. Po, fati se ko mus më ka pagu njëri për këtë gjë. Po, anë të pagu Drilonin ma vunë, hajde. Jo, jo. Jo, Sadri, jemi të emision jo duhet. Ok, hajde, ma vunë në një pagu, hajde. Hajde, ta improvizojmë. Pa, lekët të... Ne jemi figurant, klienta. Ok, ubo. Hajde. Hajde. Shikoj të qikat, ma. Kusht pëlqen ata? Më pëlqen ti. Mu? Po dhe kështu si aktore, Ndërkohë që e thotë pëlqen ai, ju tak afroheni, hajde. Kusht pëlqen? Pëlqen ti. Hajde zua. Wow. Adri nga pëlqen, si zgëdim shpirt. Po mirë ti prapë, ja, ti ose aktore, kjo nuk e rëndë. Ja, vinë e një dubël, Drilonin të apën. Jo, jo, s'ka me dubla, tek dubël, për dy dubla. Jo, kur thaj Drilonje, po ta shie, burë. Nese që e ke rolin tek filmi tjetër e ke. Në regu. Dhe po s'ta dha Drilonje. Ta japu. Po ka, po pa rolin, tjetër. Po rolin, që të japu. Rolin, ja, rolin. Okay. A lirëm dhurata? Dhurata ishte një gocë mirë. Do më thënë... Ku për dhe për? Se s'ke nëjnë për to? Po e shofë se të ashti, sepse këte gjë e ke bërti o Sadri, se ja nuk erdi na u gjaku. Në regullë dhe? Ma shpërnujnë me Sherif Paculin Shekin. Po e përshëndesim Sherifit. Do e vëgjitje përshëndesim. E përshëndesim. E unë e kam mikë një fimi herët me Sherif. Po e di, e di. Edhe ndoshta me Sherifi mu si mi takuar me këtë të shimë bëj lidhjet. Kjo dhurata pas ka në shkrimen apo trup drilla, mësja ka onë te bur. Nuk e di, vetëm të kënë bakë edhe të kralë. Jo, po të filmi shkëmbimi flitet për firma, po për nëshkrimi. Ka të të ndërë? Tamam për shfejmë shkëmbimi këka, se me nëshkrima, me firma. Po, po pra se më fole tre, dhe veshë, për qa po fletë. Atër e dhuratë suksesën, nëse ke dëshirë, sincerisht, për te loje, sepse më dhe kuptova që ishte një loj, edhe ne mbajtëm lojën dhe bëm, a ishtë këndshme, në qëse ke dëshirë vërtet, Sherifi atë e kësht, mund të diskutojmë, në më thënë njëzë nuk e shojmë, për e shojmë nesë është ullur aty. Qëse ke dëshirë, pse jo, do kemi një serial shumë shpejt, edhe... Bravo! Faleminderit. Asnjë. E kape i rolin. Kalofshin bukur. Miru pafshin. Faleminderit. Faleminderit Zorotës.